Kurda meselderin. Zajna. Hadi bukurash. Hadi me kom djathin. Me kom djathin. Ta ashtu, bismillah. Kish po njesh ka tëm? Shumë me njëva bajta. Shumë mirë. Po, valla me dhe kështë kam problemu. E di që kam njën shpetan. Shumë me mirë, kuzhina. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi i Mergimtarit. Jemi në qytetin e Drenasit. Kemi ardhur me marr një familje e me shti në shtëpi të re. Këtu është vendi ku kanë qëndruar përkohësisht për sa kohë që është ndërtuar shtëpia. E ne po e marrim familjen, edhe po e dërgojnë atë lokacionin e ri ku kanë me qëndruar. Inshallah me shëndet mirë gjithë jetën e tyre. Po shkoj pe thirrri besartin, se ku kanë ka gjatë shkollë më ngjit. O besart. A do më safer? Hajde se i pas e ka gjatë dhe shkollë. A për mërë dhe grune fëmi një arqë? Mos të mënuj nga dyherë. Edhe shuizoj rastin me falderu qiftin nga Zvicra që kanë dasht me qëndru anonim. Ata e kanë përfundu gjithë shtëpin. Unë i falderoj për zemërsisht se unë kam najt me ta e janë një qift për marak. O, hajde, mashallah, hajde. Shri besart? Aji, mirë aleikum, selam. Salam. Salve. Si po kalan? Shkete. Princesh? Që që e? Ua, mashallah. Ku i rësh? Ua, Zeno. Ku për qënë qënëtër, bre? Mashallah, ma fote. Që që e besart? Mirë, besart. Që shke kalu? Mirë. U, mashallah, katër jana. U. Ku me nusi tre. Sa i ka ku i vogli? Që që i doj? A i mirë. A i mirë. Sa i ban? Në vetë. Në vetë, mashallah. Që shkini kalu? A i një gati me shkuane? Po, mëna. A i nga të thirën një taksi? Po, mëna. Edhe e morëm me përshkujna. Po, mëna përse, ja. Da shë shikusë në pëjla me pamjet, cilin e kina vizitu familjen para disa muajve, e na për morëm një taksi e përshkujna të shtëpijeri. Uaj, zë të shpis? Uaj, dhe bërë. A i këto? Po, po. Që shi? A i mirë? Si. Qa të? Qa bune? Të shkallove? Mirë. O, bismillah. Hale, dhe. Hale. Qa po banja, qa po vinja. Aj një mirë. Gajti. Qështë po kalani? Mirë. Qështë këmë premtuva dje? Tregova që këna morën me vizitu pa. Në që qështë po jetani të dhe. Më shpejsen që dikosh ka me dalë një një mu. Në qështë po jetani këtë pësartë? Allah e kushtë, ma dështira. Pikë të nëndë. Ftel besa. Vlog. Po. Me një ndaj për mas me që i banë në tjetër kajtë të fëtetin dhe që s'ka u piti duke. E që sajnë këto? Jam që 4 vjetë. Që 4 vjetë? Po. E, sociala diqka? Po. Sa e mërë? 175 ere. 175? Po. Në kështu apo mund është me punu me qënë e ju? Allah i ka pak shtë pu. Kështë më tijë me qadrë unë, me bojqë shtë pu. Na po? Po. Ja, par dje më poshtë unë për në drajë. Më pa Po pak ujtë. Sa pe ki fështirë t'i kështu, si kështë familjarë? O, hebe. Desfere. Allah, hebe. Dikush apo den një vizitua? Allah, hebe, papa. Kështu për në përre kur të kohë është bajramën, në që i nga binë harcë. Papa. Qaj se qarë, papa, kam e blej vejë, shumë mof. Djollit, libra, të shkullës. Po, kam një zarë së për ty. Mami, kantina! Që në më shme nga qelë. Të e keni 300 euro dhe ratë e keni për i mërgjimtarve. Allah është për lehtë ty dhe mërgjimtarve. Amen. E inshallah dhe juve zotë i jepë. Amen. Sabër. E inshallah e që i rrugët. E me emër zotë i këtë video ka me pa dikosha dhe me një mu. Amen. Dhe e të për i mërgjimtarve. Allah është për lehtë. Të keni kështë dëshirë matë mamë që keni. Allah, dëshirë me posë dikon një strem. Edhe strem. Që shkene këton me dhe i gëri kam të minë në shpitane. Inshallah e më të në zotë i jepë. Om të cejtë bëjtojtë? Jo, inshallah, ja. Inshallah, kena më pa qërë dhe prate. Sa, nuk me këshin tanë unë? Po, ishtë ashtë nga me dhjërë gullë. Ishtë të e kam dhe në zarë tjetër. Ka pi një letër, shte që mund është me në ledzu. Me në... Këtë dhjërë ledzuët. A da, po delë që ka? Delë që në bërë. A da, ofër burit. E moja mikrofonin që dhe. Mërgjimtar të dashur, ju jeni larg atë dhe ju tuaj, mirë po asnjëherë nuk i harroni njerëzit që janë me nevoja në Kosovë. Për mes kësaj letre dua të ju njoftoj juve dhe familjen time, se unë po bëhem me shtëpi të rej.
Rajë për shpia. Kam dhe erë, Allah është problem, bre. Allah është problem. Nuk përraj shpia, kem. Elin e të basë, përraj shpia, do të. Përraj shpia. Kam dhe erë dhe Me që fezvisa, kësë me të ka vonë jatë një andrejs në shpi, me më të allohet. Allohet për një, të atonë së shërëm. Ullo. Ua, ua. Së kena orëvish më gëzu, me më të allohet. Po dhej sa të marrë dhe të shpia, kena me qitë diko një banes me jek peqituit. Dhej sa të marrë dhe shpia. Rik nëra, fam dhej shumë ju, allohet për një, të atonë kësho, zëhet me një të kaj shalë e ja. Amen. A ke prit këtë ditë? Ualloh E di që djallë të shmurit jam, e di që një nëmi kam shtrejnë. Ja, s'ju ka arru zotin. Allah e pa. Nga ka qënë neve me japit mjërden. Allah e shpërlim të tomë me familje, edhe krejtë. Amen. Edhe për mu është dita me lumë të rejtë e samës. Pa mderë dhe. Sa unë më rëtëm po, së dhona. Pa mderë dhe. Allah e shpërlim të tjitë në ato në zhjetë për Allah. Amen. Që ato lau në zakonisht, a? Ja, që ato e, lau në këtë qenë të përte, dhe një në zakonaj dhe me një zata. Mhm. Krej. Po, që të jo hinu në zakonisht, a? Po, po, po. Pjesë në këta, ali, këto. Dove, ato. Alt. A ka dritë që të? Ato. A, lejzë. Ftafë, marë shumë, ftafë shumë. Pa, po, e zartë i ka dhe vjetët e cikë të njëmë përte. Në spital, që më ka së mund, të njërë. A e ki di telefonin? Po. Bërë psikët një këmë që këmë bërë në spital. Zotin arrujtë. A duhe këmë qëllë me neveristë, ka uqët. A duhe më qëllë se në më tonë një pjesë këtë që e mëllë është të qëllët. Po. Qëllë sa të shtëpisë së rej, i kam në duar, e po i presë dhe i sa taksit i bjenë. E unë e vëdu me shuzurasin, me falenderu edhe njëherë qiftin nga Zitra që e ka ndërtu kështë të pi. E po ashtu edhe gjithë juve donatorët e dashur, e përpës donatorëve edhe juve shikues që vazhdani me na përkra me komentet e mira. Unë ju falenderoj për zemësisht që na përkra në gjithmonë, si në rrugë ashtu edhe në rrjetet sociale. E na kena me vazhdu me bo mirë përsa ku që e kena shëndetin edhe përsa ku që ju na përkrani. E na për i prejsëm e inshallah kena mi gëzu juve që këtë familje, po të gjitha familjet që janë në nevojë. Që familja vetë se na erdhe, e po i sistemuj na në shtëpinë ri. A besat. A të në krymë, stani. Sa të pobëllë? Ejdo, si? Ja, në regullë në kësi. Në regullë? Ha, da Allah është fëllit, shumë për ndetë. Kam dojë. Dojë, ma shala. Apo? Ma shala, zutë të drujtë. Hajde, hajde për ndetë shumë. Hajde, tëngë, tëngë. Që njëpë në pasa qëllu taksisti. Ej, e pasa kapë kulli qikën, bre. Ca ke një? Mashallah. Kur dhe me cilderin? Zajna. Hadë bukurash, mera. Hadë qëllë në dherin. Malë të një. Nesh, bapë nesh. Se mire, mire. Cële, cële, qashtë? Cële, cële. Cële, cële. Shtë e shalem? Hadë me kom djathin. Me kom djathin. Ta ashtu, bismillah. Bismillah. Hadë. Hadë ka dole. Hadë leo. Sene. Tekel, tekel. Hadi ulu, hadi. Hadi bu farsa. Hadi zeyn, hadi.
Qështë e një masëvarja? Mirë. A një mirë? He. Qështë po kalane? Mirë, amë. Dhe e mujtë me najtë ati hajtë? Po, më dërda mirë, rritë në ema. Për hajlë kur? Hajlë pas. E në sholave që është një hajlin? Amë dhevë. Unë e shqytë dhe barosin edhe jashtë, e falenderua qiftin që ja kanë drejtë. E unë e falenderesh, ha? E shumë të bjerim, e së më gjë. Allo është për bjerë. Amin. Me tanat njëra. Amin. Qështë të ka gjithë? E një vënu? Po. Ka pa që jam një se ja u ditë. Apo dhe që qështë? Tanë. Mirë, që jam mirë? Mirë. Qështë për një e shkartëm? Shumë me mirë, bëjtër. Shumë mirë. Po, valla e me dhe kështë kam probleme. E di që kam mirë në shpetanë. Po, që jashtë një jepë me. Një stash këna mja me inspektuna, me sy, ama kështë për duke të mirë. Shumë mirë. Ma lirë. Inshallah. Ma lirë. Që e këna në të duke? Nërë. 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 Po. Që kërë vise? E, ma shumë. Zoj, që shete? Mirë. Që shpo një jeshtë? Mirë. Mirë, shumë. Për hajtë ku? Hajtë pas, falem dhejve. Inshallah, që e këzane? Inshallah. Zain? Ehh! Dyta. Dyta, na pëmësan? Mashallah. Dyta. Të këshirëm shpim pak, po, dhe. Të i ku. Hajde. Shëtë të bak në përshpe. Salurën e pasit mirë. Televizorin ka me ta pru javën tjetër. Rritë nëjra. E ka pru dikush prej Gjermanis. Rritë nëjra. Salurën iso kuzhina. Shumë e mirë kuzhina. Mashallah. Salurina e bukës. Kjo e dhuma? Po. E juve, a? Po. Mashallah. Shumë e mirë. Veq e këzushit. Andere. Hajde të dhuma e fëmijëve. Dhuma e fëmijëve si. Mashallah, mashallah. Shumë e mirë. A ju kënë e në gotit e që, a ju? Po. Një kom kësaj dhe po? Po. Sa kom posë në cikën e. A po? A, shumë mirë. Bajnë. Rrujme në pas ka avi, ma. Po. Shumë e mirë. Veç e këzufshit. Andre. Uj po? Po. Edhe bënore e këna qëtë, ka dalë uj? Po, andre, da. Po. Sa metra qëtë? 10 metra. 10 metra? Po. Shumë edhe saluni, kërë ka mashallah mirë. Frigoriferi ka ardhë. Oh. E, mirë. Hajde u në mëne. Sable! E, me sable, sable. Se, që që zotë të koni e fri, alo. E, të blejë, papa. Edhe ty, gjitha ka shkanë këmë rëgur. E, o këna më fjallin që, këna më bo me shpitre. Që që zotë, këna shku dhe në fund. Në që sholla e gëzëni, na ju këna pruvë edhe gjona është që mure që mos këna vlonë frigoriferi të rast. Në më të prezident. E në sholla së këna mjë harru. A, asën e kërë. Da. Kërë asën. Zërë të dërujtë. Në dhe me dhe sholla është ju me shpër mirë. Amen. Hej, hajtë të. Mashalla. Betë qikë qikë e bre. Ja, atë dërimin, ma falen dërën shumë dhe që të dhe A e blenimin që të ju ma përndër në shumë. A shë e shë e këtë video. Kam të se e blime po blenimin të të. A? Kam të se e me po të. Nuk besaj që i vjen. Shnejta. A i të ka që të folë e laj. Rejt me e da. A ta e kam po për YouTube-it. Allo ish për një. Ska në qef me dit as kur shen as. Kuri. Kam dhe e. Hej. Se ke folë edhe në telefon me to. Po. E laj, sa i lërën. Me zanë, me shpirë, me këtë shalë allohet. Një drejtë, është problemë, të ashtë një. Amin, amin. Në asë të morëm ku ma shumë, për jara me e këzush për njeri. Amin. Në bërë bashkë, të manë në vërësime, ka me moni për mërë dëpon me të shpijës. Amin. Dhe ju e moni me najtë, të tashtë të dani.
A, veç e këzë ushi besart. Në shala, veç këna mu po për mirë. Zoj, përshëndes. Kale sa ma mirë. Falëndeshme. Falëndes? Tëngë zemër. Zeno? Tëngë. Princesh? Qërë e be, kjo ma e doshnja be. Tëngë, tëngë. Kuj tëngë? Papa Noel. Besart. Përshëndes. Kale sa ma mirë. Zoj, trujt. Në shala këzane. Amin. Hale, kale në mirë. Kudë. Papa. Që edhe bënarin kuja kemi hop, që që zotit pas ka uj. Edhe, inshalla, veç të vardojnë edhe s'nallëm me këzu njerës. E o një përshëndes, e shqiemi javën tjetër në shtepinë e rejtë, një familje tjetër në qytetin e Klingës. E për përskësoj, dëshu i zëjrasin me ju servu video i gjithë ditë, mos mi lanë rahat. Zotit ju këzuft, e zotit ju shpërbleft.